Shqipëria do të duhet shumë shpejt t'ju thotë gjithëve tregoni xhepat. Patjetër. Por ka një ndryshim shumë të madh. Midis aseteve kriminale, paras kriminale dhe aseteve dhe parave të vëna me punë. Në punë të zezë kanë punuar gjithë shqiptarët në fillim kur shkuan në emigracion, se nuk i priti njeri me krah hapur dhe thoshte hajde rinj, t'i japim punë të bardhë. Sklever kanë qenë. Në punë të zezë kanë punuar. Produktet e asaj pune nuk janë kriminale. Prandaj, ne do të lançojmë një amnisti të përgjithshme për të gjithë shqiptarët brenda dhe jashtë vendit, me një afat kufizuar, që të gjitha parat, të gjitha asetet t'i deklarojnë. Parat i fusin për banka, asetet i deklarojnë. Jo një apo dy organizat apo bota e mbarë letë ngrihet, thotë kjo nuk bëhet, kjo do bëhet, sepse ne këtu jemi në radhë parë për të punuar për ata që na kanë sjellë këtu dhe për fëmijët e tyre, dhe emigrantët shqiptar nuk mundet më të rrinë, të mbajnë para në për banka andej me 1.000 vështirësi, asë nuk mundet më të torturohen për të quar këtu 5.000 euro se i fillon pastrimi parave, jo ku i gjete, jo ku si gjete, asë nuk mundet të merrohen për bler një shtëpi këtu se i fillon historia nga i more, nga si more. Të gjitha ata që nuk i kanë parat me drogë, nuk i kanë parat me terrorizëm, nuk i kanë parat me prostitucion, nuk i kanë parat me gjitha do krime që parashikohen tek ligji special. Ose të gjitha ata që janë politikanë, gjykatës, prokurorë dhe subjekte të deklarimit të pasurive, këta janë përjashtuar gjithë, nuk mund të amnistohet pasuria e tyre, këta do japin llogari nga unë i pari, nga unë i pari. Herët ose vonë, herët ose vonë, pa tjetër, do japim llogari 1.000 për çdo gjë që kemi, ku e kemi, si e kemi, pastaj se cili t'i dali për Zotë. Të rikthehemi në pjesën e dytë pas këtij sinkronit të rëndësishëm, do thoja unë, të kryeministit Rama në kongresin e fundjavës të Partisë Socialiste, dhe atyre tre pyetje po i shoj dhe unë një të katërt. Jeni e sigur zonë e ministre që le të jemi partnerë në kombëtar apo institucionet në kombëtar të cilat ne integrohemi çdo ditë, e më tepër do të jenë pro kësaj nisme? Pra jeni në kushtet e një themi stuhie perfekte për ta realizuar këtë edhe nga pikpamja e mbështetjes ndërkombëtare? Do të mund të përgjigjem kësaj në fund? Për arsye sepse do të doja që të konkludoja të gjithë diskutimin në pjesës që bëm. Pas të komenteve të dhëna, unë do të ndalesha në tre pika. Së pari, kush është objektivi që profesori e shtrojnë disa alternativa, dhe unë duhet të them shumë fort që objektivi është lufta ndaj evazionit dhe informalitetit, dhe rritja vërtetet të ardhurave, po jo si domosdoshmëri e deficitit, pasi realizimi të ardhurave nuk shikohet vetëm raport me plani, shikohet dhe në raport me rritje nga një vit në tjetëri, dhe në këtë vit ne jemi në 2.3% rritje, dhe ndërkohë ka shumë element tjerë për cilët ne mund diskutojmë raport me planin, por me gjitha objektivi është lufta ndaj një betejë shumë të madhe, të pafituar në asnjë vit. Dhe qoftë vitin e kaluar që embargova vetë, qoftë në 2015-ën, qoftë në vitet e mëparshme, informaliteti është një gangren dhe evazioni është një gangren shumë e madhe e ekonomisë shqiptare, e jetës sociale dhe e konkurrueshmërisë. Dhe është e vërtet që nuk është një barazi dhe paritet kur vjen diskutimi tek një amnesti në raport me biznesin, po do ta lëm këtë disproporcionalitet që ekziston sot me disinformalitetit dhe biznesit ndeshëm në një konkurencë jo të ndeshme për sëri të vazhdoj. Për të vazhduar drejt një zhvillimi ekonomik i cili vërtet do sigurohet 3% apo 4% më shumë në raport me GDP-n në ekonomi shqiptare, por do të vendosë edhe një standard tjetër dhe një presion tjetër drejt administratës tatimore. Së dyti, folëm për aspektin vullnetar. Ne përpara se të fillonim formalisht dhe diskutimin, folëm dhe për disa përpjekje që së bashku me donatorët, nuk do të përmend këtu sepse nuk është një angazhim formal,
Por në takimet e fundit ne kemi folur vetëm me Bankën Botërore, si vetëm me një donator tjetër, për të cilët kemi diskutuar se si të paktën procesi deri në fiskalizim, në momentin që mbaron të gjithë tre komponentët e tij, të shoqërohet me një behavioral change ose një ndryshim sjellje nëpërmjet disa elementeve. Banka Botërore ka formatin që ne kemi aplikuar nëpërmjet letrave, ndërsa donatorët tjetër kemi menduar të punojmë me bizneset në mënyrë që bizneset të ndërgjegjësohen për nevojën e një pasqyrimi më të mirë të realitetit të tyre financiar, për të individëve që mund të jetë një target grup tjetër i cili kërkon një masivitet tjetër komunikimi. Dhe së fundmi, më lejoni të theksoj edhe një herë grupin e synuar. Jo vetëm për të përsëritur përsëri mesazhin, se ndoshta përsëritja duket e tepruar, por mesazhi i përsëritjes se kush është grupi i synuar. Për te asaj që tha zoti kryeministër, për te gjithë diskutimeve dhe parimore që duhet të bëhen në këtë tavolinë, ne nuk duhet të lejojmë, qoftë edhe kur të shikoni draftin final, sot është një draft që është duke punuar nga teknikët, por kur të shikoni draftin, ju jeni të hapur të diskutoni nëse edhe këto elemente që sapo tham janë të pasqyrë apo jo, deri te grupi i synuar. Pasi, së pari, synohet puna e ndershme, jo formale. Dhe në mënyrë absolute, puna e cila ka ardhur nëpërmjet, ose të ardhur që kanë ardhur nëpërmjet rrugëve jo të pastra, rrugëve jo të ndershme dhe jo ligjore, dhe mbi gjitha janë të përjashtuar politikanët, të gjithë zyrtarë shtetëror, gjykatësit, janë të përjashtuar, sigurisht, të gjithë familjet e tyre, janë të përjashtuar prokurorët, dhe i gjithë ky grup, pavarësisht të ardhurave që të sigurora, nuk do të ketë akses në këtë amnisti. Ata dhe të gjithë familjarët e tyre. Dhe kjo është shumë e artikuluar qartazi në draftin që ne kemi. Sigurisht, ne jemi sot duke folur me disa frikra, që është legjitime, me disa pasigurira, por pyetja ime për gjithë ne është dhe për biznesin. Dhe mbi gjithë është për biznesin. A është momenti për ta bërë këtë? A, dhe kur do jetë? Se mund të flasim dhe mbas 3 vjetësh, por ne kemi disa instrumenta sot për të cilat ndihemi komod, kemi, e thash dhe një herë, kemi Bashkimin Evropian për të gjithë procedurat juridike për të cilat ne po asistohemi. Kemi FMN-n për të gjithë administrimin fiskal për të cilat ne asistohemi dhe kemi një projekcion. Kemi projektin fiskalizimit, kemi gjithë asistencë teknike për të dalë nga monitorimi i shtuar në listën gri, dhe për aq kohë sa do zgjas kjo, dhe unë shpresoj të zgjas aq sa zgjati Serbia, 15 muaj, se tani sapo doli dhe Serbia nga lista gri. Dhe s'kemi filluar akoma negocimin e kapitujve për taksat dhe, që nuk do na lejojnë pasaj kur fillojmë. Dhe këmbimin automatik të informacionit me OECD-n, të cila sigurisht nuk janë mjaftueshëm për të garantuar sot gjithçka që do jetë perfekte. Po a janë para kushte që ky është një moment i rëndësishëm për të shkuar pasaj dhe drejt zhvillimeve tjera që janë të domosdoshme. Ne për 5 vjet, ne po flisim profesor, për 5 vjet ne do flasim për revolucionin digital, jo në atë kontekst që kryeministri këtë vit e lançon, që është revolucion për të përmirësuar administratën publike, por po flasim revolucionin digital në ekonomi. Dhe për 5 vjet ne do jemi duke folur paketa fiskale në bazë të revolucionit digital. Dhe ne nuk kemi më kohë kur ta bëjmë këtë diskutim. Prandaj, po, është momenti i durr për biznesin dhe është një ftesë hapur për gjithë për ta parë gotën gjysmë plot me objektimin për ta përmirësuar atë që do lançohet dhe për ta siguruar biznesin dhe individin që edhe për te disproporcionalitetit për ata që kanë punuar deri më sot 100% të ndershëm, ka një armik të fshehur sot dhe ata e ndjejnë për ditë që është informaliteti dhe evazioni. Po një pyetje përveç faktit se ju e thatë që do ketë dhe një konsultim publik me grupet e interesit para se të miratohet ligji. Ka në një, është menduar në një afat sa ko do letë që të zbatohet amnistia fiskale, do jetë afat i shkurtër, afat i mesëm, afat i gjatë. Nësë është menduar përveç kohës se kur do miratohet që do fillojt veproj, është lënë një periud, për themi, në ndërmjetme, ose periud ku mund gjithë njerëzit ose subjektet bëhen pjesë e kësaj amnistie, të do jetë me periud këshu fikse, apo do ketë një periud disa mujore. Nëse se ka shumë detaje ose për shkakun ka dhe pyetje tipit si do funksionoj, pra do shkojmë bankë. Do besoj formular. Teknike që pra, prandaj që kur të shikoj dokumenti është kur bëhet drafti. Ne po flasim për pjesën kryesore. Nuk besoj që është konsultimi për bukur vetëm i gjatë. Besoj që jemi të ndërgjeshëm. Besoj që merito do meritoj një mision tjetër në momentin që drafti do jetë publik, do jetë final. Flasim për parimet bazë, nëse ky është momenti dhe kush do jenë. Tash ka shumë pyetje, që nga ku do shkojë unë parë, kupton?
Për pyetjen tuaj. Unë doja të përgjigjesh fat pyetjet të Mateos së bëri. Pra kur ai ja dash indirekt po. Ai foli për shifrat. Foli për shifrat se shifrat janë shifrat temi fiskale, tatimore janë përkeqësuar, siç thot Mateo. Keni pasur dhe ju gjatë vitit kaluar keni ndryruar shpeshherë drejtuesit e tatimeve, dogranave. Dhe sigurisht e keni bërë në emër të përmirësimit apo. Besoj që e keni hequr dikë se ka bërë punën shumë mirë. Themu. Me do shikë të jeshtë. Në normal. Pra, dhe sa e keni bërë këto, e keni bërë sepse nuk është përgjigjur nevojës dhe realitetit gjërave. Detalin pikërisht e tek aftësia e administratës tatimore për të përballur me këtë situatë, për te modernizimit, digitalizimit, që gjitha këto janë, besoj që edhe nëse i bëni, mirë bëni, po janë të vonuara, ndoshta edhe për shkakun tuaj, për shkak të gjithë tranzicionit tonë të stërgjatur, që nuk kemi fokusuar kur në momentin e duhur për gjën e duhur. Le të themi që sot jeni duke e bërë këtë. Po prap, a jeni vërtet e bindur që administrata është gati për këtë ndryshim kolosal? Jo më kot ju a përmenda bankën private në cilën unë dështova të bëjë një transaksion, jo dështova unë, po dështoj edhe temin në punësi e lartë e asaj banke për shkak të futjes së këtij sistemi të ri me cilin tha asne nuk jemi gati dhe as temi institucionet e tjera nuk janë gati. Pra është ajo Shqipëria digitale që doktori e ka përmendur para një 10 vjetësh, po që besoj që nga bipamja e administratës publike dhe shtetërore jemi ende larg. Unë besoj që përveç fëmijëve që janë gati për digital world, asnjë tjetër nuk është gati. Kjo është një çështje mentaliteti ndaj dyshimit. Dhe për këtë jam e bindur në çdo aspekt që kam kapur dhe kam pasur. Është challenging edhe në shumë jo në administratë publike tani, por gjatë gjithë jetës time profesionale. Është sfidë shumë e madhe. Që vetëm fëmijët janë të hapur ndaj dyshimit. Ndeshim për ditë me kuptim të parazisë. Por në fakt unë sot përmenda disa elemente që nuk i nisëm sot, i kemi nisur që vjet. Dhe të cilët do keni afat kohë, i cili do konvergjoj me afatin kohor që do jetë. Nuk po them sot do jetë fiks, po do jenë para kushte të cilat do jenë të ndërlidhura. Që jemi një farë sigurie që po, do ketë edhe një presion më të shtuar që gjithë ato që themi, ti bëjmë, ndërkohë për te faktet obligimit ligjor që i ka të parasektuar me afate. Por, për të kthyer pak çështje së buxhetit, se është një diskutim i kahershëm. Unë kam një graf, po është e pa nevojshme ta shojmë deri në fund. Me përjashtim të vitit 2014, ku buxheti i planifikuar u realizua 100.6%, planifikimi, faktiku, në të gjithë vitet, nuk ka qenë 100%. Dhe thënë, raporti plan fakt, për gjithë ato që bëjmë biznes plane, dhe biznesi e di, asë njerë nuk match 100%. Tani ka një element, i cili për vitin e kaluar, sigurisht ne mund të hyjmë në diskutime çfarë ndikoi dhe pse ndikoi, gati 60% kanë ndikuar faktorë të cilët janë të pamundur të kontrollojnë edhe drejtorët sikur të ishin të gjithë i njëjti personel në detyrë. Dhe flasim për efekte të GDP-s, të rritjes së prodhimit të brendshëm bruto, flasim për efekte të kursit të këmbimit, flasim për ndryshime në bursa, flasim për TAP-in dhe për efekte të pallogaritura 100% në raport me rimbursimin e TVSH-s dhe flasim për një pagesë rimbursimi të TVSH-je vitin e kaluar më të madhe në gjithë vitet e tjera, 23.6 miliard lek. Krahasuar dhe me planin, krahasuar me planin që ishte 19, domethënë ne nuk realizuam planin e të ardhurave vërtet, ishim në 95%, 96 ka qenë 2018, 98 ka qenë 2017, ka qenë 89% në 2009 dhe maksimumi në kohën e qeverisjes përpara 2013-s ka qenë 92%. Që ti themi gjëra që nuk është një sfidë vetëm e këtij viti. Falë, ka pasur 100% për në 8 vjet, 4 vite më. Po mirë, në 2006 mbase. 4 vite më pas. Por nga 2009 që kam të dhënë atjo, por për të kthyer fakti që nuk mund të krahasojmë përkeqësimin e situatës në deficitin buxhetor me planin. Dhe të shikojmë raport me rritje nga i vit në tjetrin, me faktorët që kanë ndikuar, dhe për të cilën sigurisht ne mund të flasim pa fund, por nuk mbase nuk është çështja e diskutimit. Dhe më e rëndësishmja, në të gjithë të fakt është neto, sa ka ndikuar. Dhe kur flasim për rimbursim të VSH-je, flasim që ne pavarësisht se nuk e arritëm buxhetin në raport me të ardhurat, ne nuk e ulëm nivojën e rimbursimit. Ishte 19 miliardë, ne e quam 23.8. Dhe me objektivin e vetëm që me të tërgjia FIFO,
vit me një periudhë rimbursimi 10-11 muaj. Pra kishte biznese që kishin 11 muaj që nuk merrin rimbursimin. 2019-a është ngushtuar në 2-3 muaj dhe do të thotë që ka më pak. Po, pra, dhe sot kemi 4 kompani. Në biseda ndihet që kursi këmbimit nga 134 122 ka qenë një gangrenë të mëshme në dekadën e fundit, po duket se nuk është më, të paktën me biznesin që flas nuk është se kanë Nuk është një problem. Është, po nuk është një problem madhor. Kjo nuk do të thotë që problemi që ngriti zoti Spahu nuk ekziston, që TVSH-ja është problem. TVSH-ja ndikohet nga dy elemente. E para nga disa lehtësia fiskale, ku flasim TVSH 0 për inputet bujqësore. Ndikon me një herë në paketë fiskale. Flasim TVSH 0 në 1. Do këto janë lehtësia që krijojnë një avantazh diku tjetër. Sigurisht ndikojnë në mënyrë drejt për drejt. Sigurisht jam e bindur që edhe administrata tatimore në funksionet e saj nuk është e ka realizuar, por nuk është e vetmja. Dhe nuk mund të them që ne përënda këti harë kërkohor do t'i ezarojmë të gjitha. Do t'ishe e pa nevojshme të mbaja një premtim të tilë. Por që vullneti ekziston, që instrumentat po i ndërtojmë, që mbështetjen po e kemi, se e kemi nga FMN-ja, nga OCD-ja për ato që thamë, e kemi nga banga botërore, dhe nga ndërkombëtarët e tjerë, të cilët për të përgjigjur për të tyre, tuaj, më fal, nuk e kanë shprehur opinionin e tyre në raport me këtë diskutim, sepse kjo është një diskutim shumë i freskët. Nuk kemi një draft, sigurisht që ky draft do konsultohet me ta, do diskutohet për objektivin, i cili ka nisur të diskutohet edhe më përpara, domethënë përfaqësuesit e organizatave ndërkombëtare në Shqipëri e din këtë çështje dhe këtë objektiv prej disa muajsh. Pra e din këtë gjë, e din që ju keni ndërmend bënë një gjë. Kanë marrë dhe ftesa për të na ndihmuar në këtë proces. Dhe sigurisht kryeministri ka qenë shumë i hapur për të marrë këtë ndihmë. Pra nuk ka qenë rasti që ai e tha këtë ditë në shtëpi, pra, ha? Jo. Nuk ka qenë rasti. Jo, ka qenë një proces dhe nuk është një proces i disa ditëve. Po një gjë shumë të vogël, sepse po flasim për amnesti dhe kështu me radhë. A nuk do të ishte që me UDS që në vend të kishim kaq të lartë këto taksa të ulnim dhe ta bënim të panevojshme amnistinë e thënë ndryshe. Nëse një biznesmen në vend të paguajë 10% të paguajë 15%, ka tendencë të fshijë shumë taksa. Kjo është apo jo? Ky është debat shumë i vjetër. Pra çështja, ky është debati i 2013-s dhe për sa ku jemi, a jemi në një pikë ku po themi ka një thesë me para që janë të fshehura, atë difuzim prapë në ekonomi. Dakor, po kjo është çështje. Kjo është pra çështje. Kjo është çështje politike. Kjo është çështje politike. Kjo ndan absolutisht nga fudut në ekonomi. Ne nuk e ka eliminuar informalitetin në asnjë moment. Jo, nëse unë duhet të ribësh një amnistë për pikë personalisht tani e tutja nuk duhet të rimenduar sistemi fiskal në Shqipëri. Në taksa e shesh është taksa e thjeshtë dhe sigurisht gjërat sa më të thjeshta jaq më të qarta janë. Por unë mendoj Mateo që kjo është një çështje që nuk e diskutojmë dot me zonën ministër për sa kohë përfaqëson një majorancë edhe në 2013 dhe në 2017 është votuar për këtë lloj Po vin momenti dhe bën amnisti. Ky është jo me këtë objektiv. Jo me objektivin e taksës. Me objektivin e informalitetit dhe këtë tek do vazhdojmë. Po, sepse ne nuk e folëm amnistin në lidhje me sistemin e taksimit. Ne nuk kontestojmë atë. Ne sigurisht brenda paketës që unë përmenda pak më përpara të produktit së bashku me FMN do shikojmë edhe lehtësitë fiskale të cilat nuk kanë prodhuar rezultatin e kënaqshëm dhe kjo të ndryshojë edhe frekuencën e ndryshimit të paketave. Për të ndryshuar komplet qasjen, dhe kjo është një lançim, kjo është një lançim i cili do të bëhet në momentin e duhur për të gjithë, dhe së mund të flasë nëse është ullja apo nuk është ullja, ne mund të diskutojmë kush lehtësi fiskale nuk ka krijuar produktivitet, të kthehet në formatin e mëparshëm. Por diskutojmë vetëm elementin informalitet dhe evazion, dhe kjo është objektivi vetëm, dhe nuk është domosdoshmërisht e lidhur me elementet të tjera. Prap, jo vërtetë drejt Mateos, po unë them një gjë, taksa e sheshtë e aplikuar 2005, s'paku 2005-2009, se përsa e pas 2009-ës që gjyre të komplikuan në politikisht. Po, unë temë, 2005-2009, le temi, se unë burë të atërë Ministri Financave Bode që kemi mbledhur 2 miliard dolar më tepër, fakt më shumë se sa kështë mbledhur 2 miliard dolar më tepër, ishën 2 miliard dolar cilat ishin, nuk ishin paguar më para. Kjo është, pra, kjo është. Dhe kjo është amnisti e vërtetë, domethënë. Po, po. Pastaj u zëvendësua edhe me një gjë tjetër, faktikisht. U zëvendësua me taksa e sheshtë, u zëvendësua pastaj me rritje tarifash. Kjo është pastaj ajo që ka qenë formalitet më shumë se sa taksat. Duhet të kuptojmë një gjë. Biznesmeni sot nuk ka biznesmen që mos të dojë që të ulin taksat. Nuk i gjen as i vend botës. Por problemi më të madh ne nuk kemi me taksën 15%. Problemet më të mëdha kemi me atë çfarë është për te 15%. Janë tarifa të procedurave të stërvendosura. Pra kemi një mingarkim
të sipërmarrjes me procedura. Jo pa të keq, ne kemi filluar me ministrin Shalci një diskutim paraprak se çfarë do thotë të bësh thjeshtim procedurash për biznesin. Sa lek i shpëtojmë biznesit dhe se sa ne e shpëtojmë për të mos u futur biznesi në informalitet, por mos u futur në evazion edhe shumë gjëra tjera. Pra, unë nuk besoj që taksa e sheshtë është zgjidhja. Zgjidhja është ta deregullojmë pak, ta thjeshtojmë jetën e biznesmenit. Po i kthejmë dhe njërë asaj që fillojmë emisionin e vojmë për konsensus politik. Ne kemi edhe fatin e mirë dhe fatin e keq që jemi vendi vogël, dhe shpeshherë edhe pa filluar amnistim fiskale, në një masë konsiderueshme, dihen disa nga pikat kryesore ku do preken ose çfarë do ndodhi. Nga eksperienca edhe vendeve tjera që kanë zbatuar, ekziston për një da situatë, nuk është tipike shqiptare, diskutimi politik, që amnistia pse kërkon marrëvesh me politikën, që të eliminoj diskutimet të tipit po penalizojnë disa politikisht, po favorizojnë disa tjerë politikisht. Po bëhen në prag të zgjedhjeve, apo afër zgjedhjeve, po bëhet në basi kanë mbaruar zgjedhjet. Kështu që mendoj që në Shqipëri ka nevojë tani edhe për një përfshirje të opozitës, qoftë asaj formale, qoftë asaj që nuk është më në parlament, në sensin që fryma e amnistisë fiskale të shifet si element që favorizon zhvillimin ekonomiko-social të vendit dhe jo thjesht si mas ndëshkimore ose një e thjeshtuar si luftë kundër formalitetit. Po i dha këto argumenta dhe këtë frym amnistia fiskale, natyrisht që politika duhet ta gjejë konsensusin që të përfshihen të gjithë për t'i dhënë edhe transparentën dhe garancinë e duhur që të ndihmojnë dhe atë vullnetarizmin. Unë personalisht mendoj që asnjëherë po të bëhen si duhet, amnistitë fiskale nuk janë të këqija. Përkundrazi, në shumicën e vendeve që i kanë zbatuar, kanë patur rezultate pozitive. Çështja është, rezultatet pozitive kanë qenë për një periudhë afat shkurtër, afat mesme, dhe pastaj është dashur një amnisti tjetër, apo vende që janë më zhvilluara, që amnistitë fiskale i bëjnë rrallë, po ama efektet i kanë maksimale.